Muaj qeshor dhe korrik duket se do të kenë rekord të bimve narkotike të zbuluara. Vetëm këtë të hënë janë zbuluar rreth 4200 rrënjë kanabis, kryesisht të kultivuara në male dhe në zonën e Shkodrës, Mirditës dhe Tropojës. Më konkretisht, në operacionin Alpe të Pastra u asgjësuan 3295 bim narkotike të gjetura në disa fshatra në bashkitë Shkodër, Malësi e Madhe, Vau i Dejës dhe Puk. Ndërsa në Mirdit, përmes nismës së koduar imazhi, u asgjësuan 513 bim. Mëtej në Lek Bibaj në Bjeshkët e Nëmuna u dogjën 357 bim. Në deklaratën për media thuhet se në rastin e fundit është proceduar penalisht përgjegjësi i shërbimit pyjor. Janë mbi 200 efektiv të policisë që janë angazhuar në kontrollin e territorit në të gjithë vendin, ndërsa një numër i konsiderueshëm dronësh janë vënë në dispozicion të tyre për monitorim në territore të vështira. Sipas të dhënave, nga operacionet e zhvilluara janë kapur rreth 30.000 rrënjë, të cilat nëse do të kishin dalë në treg, do të kapnin vlerën e miliona eurove.